Në vijim të punës për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e tregëtimit të madhrave që futen kontraband në vendin ton, specialistët për hetimin e krimit ekonomik dhe financian në drejtorinë vendore të policisë Durrës finalizuan me sukses operacionin Ekoduar Mix, si rezultat i të cilit u procedua penalisht tetasi me inicialet M.M., 39 vjeç, banues në Durrës, për veprën penale tregtim dhe transportim i madhrave që janë kontraband dhe fsheje e të ardhurave. Gjatë kontrollit që shërbimet e policisë ushtruan në dyqanin e tij, u gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 74 aparate celular, veshje, aksesor dhe pajisje të tjera, për të cilat ky shtetas nuk disponon të faturën për katse të deklarimit të autoritetit doganor.